Rikthehemi live, fjala e fundit në Real Story, siç e padhe nga reklama në aplikacionin e Vizion Plus, mund ta ndiqni këtë përveç lajmeve dhe aktualiteteve në fundin, nëse shkoni në live stream, shikoni me kualitet perfekt programet live të Vizion Plus. Atëherë rikthehemi për fjalën e fundit, e lam tek ty Gjekmarkaj. Po. Zoti President, ju bëhet një ekspozë të gjendjes që kalon vendi sipas optikës suaj. Po ashtu një ekspozë të ndryshimeve që ka ndodhur në Partinë Demokratike. Sinqerisht, duke e parë me pak të njërin sy me dashamirësi ndryshimin e Partinë Demokratike, mund të them që sot ju aty keni vetëm gjysmën e qeverisë për ta qeverisur vendin, gjysmën tjetër do ta kërkoni ende jashtë Partisë Demokratike sepse nuk e keni aty. Mbasë është koha që opozita ndërtoi një qeveri hije dhe t'ia prezantoi shqiptarëve sepse fjalët e merrera, retorika dhe tautologjitë vdesin sapo thuhen ose sapo lindin, pra ka një zhgënjim të madh. Fjala sikur e ka humbur peshën dhe rëndesën e saj ndër shqiptarët, ky është fakt. Tani në raport me lëvizjet politike që do bëni gjatë kësaj pranvere për të shkuar tek zgjedhjet politike, zgjedhjet lokale të 30 qershorit. A mendoni që do keni një kosto si parti nëse nuk përputhni fjalet me faktet, pritshmërit me rezultatet. Pra, në qoftë se thoni që nuk do hymë në zgjedhje, do hyni. E në qoftë se thoni që nuk shkojmë në zgjedhje me diramën kryeministra, do shkoni me diramën kryeministër. Këto janë pyetjet që e djatha kanë. Tani ideja është kjo është betejë politike, ëh. Unë mendoj që do mendoj që nëse nuk hidhet Edi Rama, këto duhet të mos futen zgjedhje. Po synimi politika është ardhmë e mundshme apo jo? Unë këtë pyetje kisha për zotin Nishani. Se e mund tani, nuk e di, ndoshta është ndoshta e kam perceptim pak më në Partinë Demokratike. Të zbutur. Ka një vendim politik të strukturave të saj drejtuese. Dhe të gjithë që nga kryetari i partisë dhe deri tek më i fundit, që janë në kryesi apo në Këshillin Kombëtar, kanë obligim të zbatojnë vendimin politik të strukturave. Ka një vendim politik të Këshillit Kombëtar, sot të kryesisë Partisë Demokratike, që niset një aksion i madh politik për rivendosjen e hapësirës së lirisë, hapësirës të së drejtës, për të konkuruar dhe për të bërë garë politike, dhe për të ofruar alternativën. Dhe kjo bëhet duke e rëzuar pa diskutim autorin kryesor të krijimit të kësaj situate, të azgjësimit të kësaj lirie, që është Edi Rama, ka vetëm një emër, përmes modelit të qeverisës. Përmes modelit të qeverisës. Edhe ai elementi që përmendi zoti Vasjari, që janë një numër profesorësh atje në Vlorë që nuk shkojnë tek PD-ja. Shumë prej tyre janë që nuk angazhohen, ëh, janë votues PD-s, por nuk angazhohen. Se ju e di pse ju riktheva, pikërisht për këtë. Një pjesë mund të mos duan, e ke parasysh, por janë një pjesë që absolutisht e duan, por janë në agresion. Janë në agresion dhe me një herë e rrezikohet e nesërmja. Pra ky njeri që ka sjellë këtë model. Shiko, agresori mund të jetë dyanshëm, mund të jetë nga qeveria po nga mediokriteti. Relativa se ja u e ke agronin profesor. Ka pushtet me pushtet abuziv. Pirata, zotit, me pushtet abuziv. Kemi djathë pa pushtet. Un po flas për raportin opozit që s'ka asnjë lloj pushteti me një pushtet satrap të egër, të dhunshëm që asgjëson dhe opozita. Nuk është puna që po e konkuron opozitën. Po kanë ngritur një platformë për të asgjësuar opozita. Nëse unë nuk e justifikoj frikën që kanë individët që pedagogë duke qenë drejt shkollës. Ajo ekziston. Unë jam fakulteti filologjik. Ajo ekziston. Mendoj që po i bëj një opozit jo politike, por programore për arsimin e lartë kryeministrit. Bashkë me kolegët e mi dhe nuk kam frikë asnjë ditë. Përballë në format, nuk janë kryeministri, ministrin e arsimit dhe nuk mendoj që jam i rrezikuar përkundër një Shqipëri, një Shqipëri virtuale. Rrezikuar ato që heshtin. Ne duhet të jetojmë me Shqipërinë reale. Nuk janë të gjithë në formatin e përgjegjësisë që keni ju personalisht dhe shumë nga kolegët tuaj që unë njoh mirë që kanë një përgjegjësi tjetër qytetare. Tani që ta mbyll. Pra, opozita ka projektuar këtë aksion politik i cili ka një objektiv që është rikthimi i hapësirës të mundshme për të bërë politik, për të bërë konkurrencë dhe ai që e ka asgjësuar këtë hapësirë është përgjegjësi kryesor i cili nuk largohet nga ky model, është jo vetëm mbartës dhe prodhuesi këtij modeli, por ky model mund të zhbëhet vetëm duke e larguar këtë njeri nga dominimi që po i bën antikushtetues, antiligjor institucioneve të shtetit shqiptar. Po Peka, vetëm se duhet të jemi pak të paktën më të sinqert, s'po flas për Nishani. Ne kur flasim me ngjarjet politike që kanë ndodhur në këtë vend. Shiko. Zoti Basha ka qenë i qartë absolutisht
në analizat dhe format të ti për tarën pushtet. Kur e them ka pasur parasysh gjithmonë durimin, dhe nuk ka pasur inflacion protestash, nuk ka pasur inflacion kërcënimesh, un protest nuk shkuja protestën në urnazës, është proteste banorë për të bëjtër shpite tyre. Protestën e studentëve nuk shkuja protest për të opozitës. Është protestë e studentëve... Qatrën ku e klasifikon? Qfar për ndozë? Se jam dakord me ju më të qitonë, po qatrën ku e klasifikon? Zotin Basha thot, unë mësova nga gabimet, dhe i ka pranuar gjitha gabimet, por sjellja politike në raport me protestën është identike si ajo e 2017-ës. Qfar ndozë? Vjeshta që ka lua, ndështë është vjeshta më më skandale që ka pasu një qeveri në historinë pluralisë shqiptare. Asë një protest të opozitës të organizuar për 10 skandale që në gjdo vend të botës bindë të qeveria. Dhe përshkojmë në protestin e 20 shkurtit. Qëfar është 20 shkurtit? Është asë më shumë dhe asë më pak është 2 vjet nga protesta e 18 shkurtit të 2017-ës. Pra, qëfar bënë, Zoti Basha? Sjellën politike ka identike si që kishin 2017-ën. Protestat madhore i organizojnë vetëm para zgjedhjeve, kur në fakt koha para zgjedhjeve është kohë fushatë dhe është kohë programi. Nuk i organizon gjatë kohës së skandaleve. Shtatori, dhjetori 2017-ës, është i 2018-ës. A jam, themi në veri. Është koha më arë që ka pas një opozit për të bërë super protesta. Skandale pa fund dhe skandale që në fakt janë dhjërnën vetë zyrtarët e lartë socialistë njëri tjetërit. Nuk kishim një të madhe. Pra, ajo që farë mua më shqetson, ose më shqetson, ajo që farë mua më lënë të dyshoj është, sjellja politike është e njëjtë. Protest para zgjedhjeve për të justifikuar mos fitoren e zgjedhjeve. Ju sigurisht tashmë jeni funksionarë PD-së, nuk duhet ta mendoni dështimin, por unë jam analist dhe unë shikoj gjitha opsionet. Sjellja politike është e njëjtë. Pra, unë nuk besoj që ju nuk do hyni në zgjedhje. Unë të isha në vendin tuaj nuk hyja në zgjedhje. As në 2017-ën, as në 2019-ën me Liramin. Aq më shumë këtë hartë elektorale. Kur në kurrë. Por ju do shkojë në zgjedhje, nuk varet nga ju sigurisht varet nga faktorët ndërkombëtar. Dhe sjellën e keni një lloj si 2017-ën. Protest 3 muaj para zgjedhjeve. Çfarë garanci? Nuk të garanton protestë 3 muaj para zgjedhjeve zgjedhje të ndershme. 3 muaj para zgjedhjeve është kohë programi, zotri. Pra ju thoni mos do të ishte më mirë për të marrë me këtë. Dhe sjellja politike është identike si 2017. Po jo, dakord, po ju thoni që do të ishte më mirë të merreshte me tre katë muaj që jemi ne sot para fushatës. Me duhet me 7 orë. Pra është vonë sot, është vonë thoni ju. Po, thoni shumë. Vonë është kur, por... Unë fola në këtë tryez, kam kaq kohë mbires e përsërita disa herë, fola për një aksion dhe një platformë të një aksioni politik. Unë nuk fola për një protest të caktuar në një ditë të caktuar me një simbolik të caktuar. Aksioni është 2017. Pra tani do flasim për 2017 apo do flasim po sjellja është njëjtë. Do flasim tani çfarë do ndodh nesër. Simptomat janë të njëjta thotë Peka. Tash po shohim tjetrin film. Dakor po. Unë mendoj që nuk është i njëjti sepse Zoti Vasjari i ndërhyra dhe i thash dy elementë të cilat ndryshojnë thelbësisht atmosferën politike dhe sjelljen politike dhe obligimin politik dhe mundësinë politike të 2019-s me 2017-s juve vazhdoni edhe e thoni. Nëse do flasim për 2017, vazhdojmë të flasim për 2017. Unë po ju them, që Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, po flasë ato cilët janë diskutuar. Kryesia, pra institucionet, strukturat politike dhe vetë Partia Demokratike... Po flasëm për 2017-ën. Institucionet e Partisë Demokratike po më sjellin sërish në tavolinë 2017-ën. Po më sjellin të njëjtën formë proteste. Nuk është e njëjta formë proteste, se ju nuk keni filluar ta shikoni, se ajo nuk ka filluar të implementohet. Është vendosur politikisht një aksion politik, i cili fillon. Dhe ky është një aksion politik i cili nuk realizohet brenda një dite. Është një aksion politik i cili përfundon vetëm në momentet kur rivendoset gara normale. A ka të, unë po i bëj një pyetje, a ka të drejt Partia Demokratike dhe opozita të kenë kushte normale zgjedhje? Vetëm tani ka drejt? Po bëjmë, po të bëj një pyetje, sepse kemi mbritur neve. Të drejt kishte të 2017. Por unë po flas për situatën aktuale. Po ka drejt, po ka drejt. Merrin këto drejtë. Atëherë, aksioni politik i cili ndërthurret, i cili ndërthurret me organizimin partijak që ka ndodhur këto ditë dhe vazhdon mbyllet me mesazhet politike, me paraqitjen e alternativës, me koalicionin me qytetarët, aleancën me qytetarët në protestën e vijushme. Pra janë disa hapa, ka një platformë politike e cila nuk nis të mbaron në 20 shkurtin që thatë juve. As tek një situatë që u krijua me protestën brenda çadrës në 2017.
por është absolutisht ndikuar kjo, edhe pse jo edhe ndihmuar. Edhe pse jo ndihmuar. Nga ndjeshmëria në përgjithësi dhe nga reaksionin përgjithësi qytetarëve, që s'duan ta shohin me sy këtë qeverisje. Sepse është një model që i ka shkatruar çdo gjë. I ka shkatruar çdo element i jetës tyre dhe vazhdon t'ia shkatrojë. Okej, se më duhet ta mbyll një, po një shërbim i punë nga Vasjari pas nishanit. Mbyllam. Pra, edhe kjo ndjeshmëri, edhe ky sensibilitet i qytetarëve, patjetër që e detyron në një farë mënyrë opozitën ta projektojë një aksion politik bazuar tek ajo që juve pyetët. Pra, po ndiqni, po mundoheni të ndiqni ritmet e themi e zemëratës apo mos pajtimit popullor. Patjetër, prandaj është alternativa. Okej. Prandaj është partia politike. Pra do t'i përshtateni kësaj, pra do merrni pjesë në do i bashkoheni studentëve, do vazhdoni të mbështesni Astirin. Do të përcjell ta ndjen të kërcënuar në vjetor. Opozita politike ka një detyrë, kudo çdo vend, jo në Shqipëri. Të jetësoj, të transformoj në aksion politik, në aksion veprimtari publike, shoqërore, ndjeshmëritë qytetare, nevojat qytetare, kërkesat qytetare, që sot janë nga qytetarët shqiptarë që ky model i kësaj qeverisje, që ka praktikisht ka zgjësuar gjithçka dhe ka mbyllur gjithçka, të rrëzohet e tiki, ka ardhur koha që tiki. Pasari, e një observim i fundit? I fundit fare është ky që unë sinqerisht nuk do të uroja kurrë që ne ta përdorim protestën, një sistem si hyni me gjithë problematikat sa duash si një instrument për të rrëzuar, por si një instrument ashtu që normalisht është çdo demokraci, pra për të sensibilizuar. Të shtuar presion. Sigurisht për bërë presion. Unë nuk ta uroja kur për shkak kryesisht asaj që thash, që do krijojmë një precedent të mërzitshëm të rrezikshëm për demokracinë dhe do ta vuajmë të gjithë me jetë kush ka vizionin për të parë më larg. Tani demokracitë njohin tërheqje pas protestës. Tani për ta rrëzuar apo për ta detyruar të tërhiqet? Shiko çim. Gjërat ngjashme janë. Kryeministrin fakt te vendi parë. Gjërat ngjashme janë. Opozita sot po kërkon kushte normale dhe rikthim hapësire. O kjo është kërkesa më legjitime e drejta e vet më e madhe. Po kjo hyn pak në ajo që po do Vasjari, se hyn pak në hyn pak konkrete. Është hyn pak kontradikt me faktin që është realisht me kryeministri fajtori për eso. Tu është problem. Dhe ai është i zgjedhur, i pranuar si i tillë. Ai është dizë, ja nga opozita, mund të jesh i zgjedhur, por ti e deformon vullnetin qytetar. Në momentin që ti vullnetin që ta delegon qytetari, ja delegon një grupi i cili nuk përfaqëson parimet e qytetarëve, në qoftë se ti ke marrë votat e qytetarëve, dhe qeverisjen ti nuk e bën me atë çka qytetarët të kanë besuar ty, por ti i shkon jo interesi qytetar, po i shkon një grupi të vogël, të cilët janë edhe inkriminuar, janë edhe të korruptuar, janë edhe të paaft, janë edhe gdhë, janë edhe anti-qytetar, janë edhe anti-civil. Atëherë çfarë do bësh ti? Do vazhdosh ti ta justifikosh që ky meqë është deleguar vota nga njerëz normal, por ky ja ka çuar vullnetin e njerëzve normal anormal dhe unë do pranoj njerëzit anormal. Pasiari thotë që duhet të ketë mënyra më demokratike për të mbushur mendjen shumicës. Pasigurisht unë jam dakord të thonë këtë president që legitimiteti nuk është një gjë që fitohet një ditë, legitimiteti duhet të rinovohet çdo ditë dhe unë jam shumë dakord me këtë. Problemi është këtu që ju tani jeni në pozitën e një funksionari të lartë Partisë Demokratike dhe ata që dëgjojnë, për shembull sigurisht u marrin me rezervë. Si që do meni me rezervë, në qofë sa ty do t'ishtë një përfajsu si Parti Socialiste. Okay. Është gjë më normal e mbon. Unë e mduke thëmë... Jo, s'kam komplekse nga kjo. Jo, mos më keq kupto. Sigurisht, ju nuk duhet të keni komplekse, sepse keni zjedur me vullnet lirë t'jeni pjesë. Po, edhe unë po elaboroj këtë, sepse unë i besoj kësaj teze. Dakor, jam shumë dakor në këtë. Pyete që shtrojt sot, dhe që duhet jetë shqetsim për ju, është që, a ka sot Partia Demokratike, mbështetje tillë elektorale që do t'i bëjë të mundur asaj të orientojë gjithë këtë shkum të shoqërisë, siç thoni ju, për të përmbysur Edi Ramën, sepse unë ju kujtoj që vërtet mund të pranoj vështrimin tuaj që ka një rënje të krediteve elektorale të zotit Rama në raport me 2017. Por nuk është kjo pyetja, pyetja është ajo tjetra. Në qofë se janë reduktuar të kreditit e Edi Ramës në raport me 2017, a janë rritur këtë opozitës? Pra a mjafton opozita sot për të mundur Edi Ramën? Unë për të kam pikë pyetje të thella dhe çfarë mendoj unë? Rruga më politike, më demokratike sigurisht, po edhe më e mundshme e Partisë Demokratike do të ishte kjo. Të bënte një ligj elektoral, pra të siguronte rregulla loje, të shkonte të mundte zoti Rama në zgjedhjet lokale që po vinë, fiton të një legitimitet tjetër raport me shoqëri dhe me elektoratin. Skenari 2003-2005. Në base në atë moment, ishte legjitime që
vota elektorale ju jep kreditet qarta politike në shoqërinë shqiptare, dhe mbase, ndoshta unë zota mbështesja, por mbase ju përlishte që t'i futeshit një aksioni për të përmbysur zoti Rama, sepse nuk keni nga të kaloni, e vetme mënyrë që ju mund të shkoni, është të fustin krizë sistemin. Dhe cilë është rruga të fustin krizë sistemin? Të dorëzoni mandatet dhe dilni nga parlamenti. Unë nuk e di nëse kjo si rrugë është në opcionet tuaja, sepse nuk besoj që europianët do ta mbështesin këtë si opcion. Fjala e fundit për zotin Nishani. Ky element nuk është diskutuar, por ajo që that juve me të drejtë, pastaj nuk u përgjigj. O jo, më fal, sepse çimi pyeti, fal. Çi pyeti? A mendoni ju se mund të bën 10 lira me Diramën? Përgjigjem është kjo. Nuk duhet mendoj kur Partia Demokratike se mund të bëj zgjedhje pa e Diramën në një mënyrë apo në një tjetër. Jo, nuk është çështja thjesht tek ide. Nuk është çështja e lirë apo jo. Nuk është mangim dot çim. Edi Rama, jo, se ka edhe një gjë zoti Nishani, ka nëse më lejoni, që t'ju ashtoj kësaj që thotë. Nuk kërkova zgjidhje, kërkova një koment, një perceptim tuaj në Edi Rama. O çim, a nuk është zgjidhje lirë apo jo? Ne zoti Nishani, një sekondë. Zoti Nishani foli, jasem për ta se po ta problemi me pak fjalë me që jemi drejt mbyllës. Zoti Nishani, që në fillim të këtij emisioni dhe deri pak minuta më parë, foli dhe tha që Partia Demokratike nuk ka më asnjë lidhje me situatat disfatiste. Dhe kur thoni, kur thuhet nga opozita apo nga mbështetës opozitës, si ju zoti Peka, që me Edi Ramë nuk bën zgjedhje, kjo në vetë zoti Nishani ka një dozë disfatiste brenda. Jo, s'ka absolutisht. Jo, absolutisht ka dozë disfatiste. Kjo është motivi. Unë kam bërë me Edi Ramën, unë kam bërë me se me Edi Ramën është si opozita. Kjo është një çifti pozicionin tonë. Ti jam rregull me politikën. Por përgjithësia është publike tek zoti Nishani. Unë vit kjo e zotit Balla, do shkoj tek ajo që nisa të them. Me të drejtë zoti Vasjari tha që a e ka opozita mbështetjen e opinionit publik për të implementuar dhe për të bërë këtë ndryshimin e madh? Se kjo është pyetje e drejtë. Kjo në fakt është vetëm pyetje, ja. Kjo është pyetje. Po, kjo është pyetje e drejtë. Tani, një nga elementet e atij aksionit politik për cilën unë fola deri tani, unë fola për një aksion politik, nuk fola vetëm për një ditë, për një akt. Fola për një aksion politik të shtrirë. Një nga elementet apo një nga kolonat e këtij aksioni politik është pikërisht kontakti me bazën, me qytetarët, prezantimi i alternativës të Partisë Demokratike, që pse dhe si ajo është ndryshe dhe do të bëjë ndryshe, me thimin e legitimitetit institucioneve të shtetit, me garancit e qytetarve tek institucionet dhe ligjit dhe jo tek humori i individit, me kthimin e vlerave të kapitalit, konkurrencës reale dhe zhvillimit ekonomik për të përkthyer në prosperitet ekonomik. Në rregull, po këtë e bën qeverisje, nuk e bëjnë protestat të zonë Nishani. Sepse ju jeni duke menduar për garën, se ky shtet i protestoj, për të futur në garë, nuk garanton proteste. Unë po flas aksion politik. Aksioni politik është më shumë se sa protesta. Dhe të fola, aksioni politik ka brenda protestën, dhe të fola edhe për një element tjetër, dhe një kolon tjetër të aksionit politik, të fola për pikërisht për atë që është shqetësimi drejti juaj, që sa mbështetje do të ketë opozita tek opinioni publik, të qytetarët, që do të thotë përkthehet me komunikim me opinionin publik, me raportim me opinionin publik, në mënyrë të tillë që dhe akti tjetër paralel me të protestat të ketë eficiencë, të ketë dhe rezultat dhe ndjeshmëri, të ketë ndjeshmëri reagimi. Dhe vim tek pjesa dhe për të provuar në fund fare sa mbështetje reale ka aksioni opozitar. Unë për të 10-ën ndoshta herë, dhe kërkojnë 10 qofse kanë përsëritur, por është shumë e rëndësishme që e përsëris, mundësia që t'i jepet opozitës për të provuar sa realisht ajo e ka këtë mbështetje, sepse që nuk e duan qeverinë, sot është evident, është publike, gati. Kjo është një pjesë e ekuacionit. Dhe sa është që opozita duhet të shkoj dhe të kërkoj votbesimin e qytetarve, kur qytetarët janë liri. Kur them në liri, nuk them liri për dalë Xhiro Bulevardit. Kur janë në liri për të ushtruar vullnetin e tyre politik, të pa ndikuar nga askush, të pa represuar nga askush, të pa manipuluar nga askush. Dhe ky është rregulli bazë i demokracisë. Dhe në momentin që është cenuar kjo, atëherë në aksionin opozitar prevalon një element i cili e detyron këtë model, këtë qeverisje të tërhiqe. Dhe të vendosin
atë që është e barabartë për gjithë. Dhe kushtet e kushtet që kërkon opozita nuk duhet të jenë kushte speciale për opozitën. Duhet të jenë kushte barabarta për gjithë, sepse është prishur barazia. Dhe vim tek ajo pasaj në fund fare që tha edhe zoti Balla, që është ngjan pak disfatiste. Që ajo nuk është absolutisht disfatiste, sepse ne dhe e diagnostifikojmë kush është problemi? Jo, patjetër, po kurtoni që ne futemi në zgjedhje me këtë kryeministër dhe kush është autori, dhe kur flasim për Edi Rama, flasim për një fenomen. Flasim për një model. Ë, nuk është çështja thjesht e një individi ashtu kot. Flasim për një model që është ngritur, është kalcifikuar në disa aspekte, në të keqe, me negativitet, me mohim, me vlera anti, me diskrecion, vetëm për veten e tij, dhe jo për qytetarin, dhe jo për të drejtën, jo për lirinë. Dhe këtu është prishur ekuilibri shoqërisë. Dhe në momentin që jemi shumë votë, jemi shumë votë. Në momentin që prishet kaq rënd ekuilibri i një shoqërie, e cila është ndërtuar, është projektuar në sistemin politik tonin të funksionojë në ekuilibër normal demokracie, atëherë reaksioni është i opozitës. Dhe nuk mund të prisni tjetër reakcion nga opozita, përsa kohë dalin të kajo që tha Çimi, që opozita duhet reflektojë ndjeshmërit dhe reakcionin e qytetarëve. Dhe opozita sot ka detyrën dhe përgjësin të reflektojë dhe të këthejnë në veprimtari dhe reakcion politik, ndjeshmërit dhe kërkesat e qytetarëve. Është po shkon pa dhje. Zotat kërkon dhjes, po pse ndëryra tani, sepse paka shumë skenari është ky. Opozita, po të uazojmë një term nga internacionale, është sela lut final. Pra kjo është lufta finale, sepse opozita kërkon ta fusë vendin në zgjedhje lokale dhe politike bashk. Kjo është ideja. Dhe unë them, në qoftë se teorikisht është ky? Është ky? Nishani një është ky një opsion? Nuk i fiton këto zgjedhje. Se cila do të jenë hapat konkret, ajo është një çështje që do të vijë në vijimësi të një platforme. Unë fola për sot, sot fola për një platformë dhe një projekt politik, për një aksion politik. Po. Jo, them, në qoftë se fillohen bashkë, absolutisht ka asgjë të keqe. Në qoftë se në një opsion të tillë, në një përplasje të tillë, etj. Opozita humbet sërish. A mund ta shtrojmë pyetjen cila është vlera politike? Mund të mbas opozita në jo, di pse Arjan. E di pse themon nuk mund të mbas. Kjo mund të tingëlloj kur thuhet nga një njerëz që vjen nga një parti politike. Shikoj, di pse sepse një minutë them ka drejtë mos i duke ngutur. Jo, di pse? Pse? Shikoj, unë do jap vetëm një argument. Do jap një argument, pranohet, pastaj është tjetër gjë. Pranohet, do ta mbyllim pastaj argumentin. Kur thuhet nga një njerëz që vjen nga një parti politike, patjetër që merret si retorik partizane dhe është e drejta e gjithë secilit ta marrë si retorik partizane dhe nuk paraqykoj. Por unë kam një argument pas deklaratës time. Argumenti është ky. Sot raporti, relacioni, le themi vlera, kapitali i qeverisë, i këtij modeli me qytetarët është shumë i ulët. Është shumë i ulët. Çka do të thotë, këta nuk mund të kapitalizojnë më fitore. Nuk mund. A e kapitalizon opozita këtë fitore? Nëse ka gardë barabar, kushtet të drita, absolutisht e kapitalizon. Ok, zotë Nishani, ju falenderoj shumë që ishit për gati 2 orë këtu në Real Story në Vizion Plus. Faleminderit dhe urime për rikthimin tuaj aktiv politik si figurë kryesore në Partinë Demokratike, kryetar Këshillit Kombëtar. Të saj falenderoj Çim Pekën, Arjan Vasjarin, Agron Gjekmarkaj. Real Story rikthehet sërish të enjte në orën 21, po ndërkohë më njëherë mos harroni, pas lajmeve kampionët me Andi Nuren apo Andi Nuren me kampionët e tij këtu në Vizion Plus. Bashkohemi te enjte deri atëherë nga Sokol Balla, natyrisht. Nuk ka asnjë logjik që unë të rikthehem në pozicione që janë nën atë të Presidentit Republikës. Tashmë Partia Demokratike, kryesia e saj është qartësisht me etiketën me vulën e Luizit Bashës. Nga ky moment e tutje, ne politikisht nuk e pranojmë bisfatën, nuk e mendojmë bisfatën. Zoti Basha në fakt ka dështuar me konceptin bashkim. Historia e tij në Partinë Demokratike flet qartë. Çdo njeri, edhe emrat të cilët juve i përmendët që kanë një kontribut të gjatë, kanë një kontribut të spikatur etj., janë të domosdoshëm në Partinë Demokratike. Askush nuk është i tepër, askush nuk është i panevojshëm. Nuk kanë synuar dhe nuk synojnë dhe nuk do të synojnë asnjëherë krerin e Partisë Demokratike. Partia Demokratike nis një proces, një platformë, një projekt, një aksion politik, një projekt i cili ka si përfundim rrëzimin e saj qeverisë.